Por shëndetë të dashëmi dhe mikesha, mirë se erdhe përsëri në kanalin tim, në kanal ku mësoj gjëra për rroba qepsin e shtëpisë, pra në kutët e shtëpisë. Kush ka një makinë mund të më ndjeki, janë shumë tutoriale të bukura, dhe sidomos në gjuhën shqipe. Duhet të thoja, sepse ne në tutorialet e më parë më folëm se si të bëjmë një patron pra të tillë, si për femrat, për meshkujt dhe për fëmijët, pra një tip gjë ishte. Si ta bëjmë, duke përdorur një patron pa pinca, por duke përdorur copa elastike ose jersey. Pra jersey. Po ti je greqisht, si thua edhe jersey, po makoj thon greqisht këta copa, mako. Po në anglisht edhe në italisht jersey. Kurse në shqip duket se i thon jersey. Nuk e di nëse gaboj. Gjithmonë zonja e nderuar Marcela, që kam marrë edhe po rroba që pse më ndihmon shumë ose ndonjë zonjë tjetër. Mund të më thotë se si quhet në Shqip. Jam e saktë që quhet Jersey apo jo? Atëherë, si do bëjmë neve tani se do ta lidhim patronin që bërëm, që ta bëjmë fustan? Çfarë na duhet? Është shumë e thjeshtë. Patronin që bërëm, ky është nga mbrapa dhe ky është nga përpara, si gjithmonë dallojmë nga qafa. Pra shikon qafën, është më lart kjo e mbrapshmja. Dhe, sepse unë këtu e kam qepur, po do ta tregoj se dysh, pra dysh. E vëj dysh këtu. Edhe prez. Kështu kam bërë, kam vepruar edhe me ato pjesën nga mbrapa. Pastaj që mos na lejnë mos bëhet mos ket viza në mes, pra, sepse është elastike dhe nuk ka nevojë. Pastaj i kam qepur këtu tek sjetullat. Siç e shikoni kam qepur te sjetullat. Dhe tani do ta bashkoj nga ana mbrapoja, do t'i jap një qepje këtu që është anas dhe këtu nga ana tjetër. Kjo është vetëm për trupin, pra për pjesën e lartme. Po pjesën e poshtme kam prerë këtë masën. Po si e kam prerë? Pra shikoni, nuk është vërreth. Është një, po ta hapim, është një drejtëkëndësh. Është një drejtëkëndësh. Po me çfarë për masa e kam marrë të drejtëkëndshin? E kam marrë për masat. Nga këtu deri këtu është gjatësia, sa të gjatë duam, pra nga këtu deri këtu është gjatësia, sa të gjatë duam te fëmia ose edhe te neve, nëse duam për neve. Dhe nga këtu deri në fund fare, deri këtu në fund fare kam matur belin herë 2. Në qoftë ju doni akoma më shumë rrulla, bëni herë 3 belin gjithmonë, herë 3, do e shumëzoni për 3. Unë, duke qenë se kam përvajzën time, do e kam shumëzuar vetëm herë 2. Pastaj, i bëjmë një qepje dhe do ta të rejtim shu që t'i kryojmë rrullat. Do t'i kryojmë rrullat. Në regullë? Se si bëhen këto rrudha, unë kam bërë dhe një video tjetër se si bëhen rrudha. Mund ta shikoni nëse nuk e dini. Mbasi i kam bërë rrudhat aty ku dua unë, ose edhe nuk ka problem edhe nuk ja bëj rrudhat, ja bëj më vonë pastaj. Hapi tjetër që do të bëj, pra sepse i them kështu sepse unë më parë bëja siç thon te libri, pastaj eksperjenca mëson vetë se do bësi të është më mirë për ty dhe më e lehtë për ty. Pastaj do të jap një të qepur këtu. Edhe pasaj mund të mbledh edhe të vëj njësoj sa beli i që kam këtu lartë i pjesës së sipër me. Pra dhe njëherë për të regoj këto, ky beli tani që kam këtu, ky beli që kam këtu do të vi të bëj sa ky beli këtu, pra me anë të rrullave që do krijojmë, me anë të rrullave që do krijojmë do vi këtu në këtë mënyrë. Kështu do vi. E do të na shikoj sa e bukur do dalë fustani. Tani pastaj, pastaj si do t'i kthem anët këtu, qafën anët këtu, edhe nga poshtë. Në rregull? Do ta shikojmë në se si bëhet, ndoshta do t'rregoj këtu, ku të bëhet këto këtu, do ta tregoj pastaj do ta tregojmë fund fare. Ja, pra këtu po bashkoj fundin. Fundin e fustanit. Ky është një projekt i mirë sepse bën direkt dhe s'ke nevojë për pinca, nuk të bezdisin pinca, por shumë bën direkt. Ja, këtë kam përdorur, nuk ka që bëra. Hapi edhe këtë lloj qepi këtu kam përdorur. Tani, si që tha, do bëjë rrudhat që të më përputhet me belin e
pjesës nga lartë. Bëra tani, para se të vazhdoja, i është i ktheva këto anët. Mos e shikon këtu sepse nuk është akurosur, do të akurosur dhe do shtrihet. Pra, po që të më letësoj më shumë punë, ja ktheva tani anët, që mos rria pas tatja ktheja. Tani, do qep këto anët e bluzës. Pra, do qep këtu anët e bluzës, të toni, i kam bërë rrudha, e tani, vetëm një që qepë këtu të tjap të beli. Këto procese që bëra gjithë me makinë qepse, në qoftë se keni sudator, mund t'i bëni për 5 minuta me sudator. Ja, ky është edhe përfundimi i fustanit. Pasi që shikon, është një fustan i thjesht për fëmijë, kështu nuk duket si bluzë, por e siguroj që është fustan. Dhe e bërë me metodën, e bërë me metodën e patronit pa pinc, dhe që kërkon një copë xherti ose copë top pambuk, që është një pambuk dhe është elastike. Në qoftë se do vi pastaj, tani e vajza